365 dit, 1825 namaz. Qfar fol me ki fal? A i përgjendru në ta? A ke pas frik respekt në ta? Qfar boni namazin jetën tonë? Namazi që nuk ndalon nga e keqja, ash alamet dhe shenjë që Allahu s'ta ka pranu namazin tanë. Allahu nuk gënjen. Inna salate të nëhani il fahshai wal munkar. Wale dhikrullahi akbar. Namazi të largon nga të këshijat. A i namaz që atë njeri 1825 namaz s'ka në rrit as 1 milimetr me shmong zemrën e ti nga harami, nga dashuria e të kligëve, ash alamet dhe shenjë që Allahu azza wa jall s'ka pranu namazin ati. Allahu na ruaj. Çfarë forme e ke kri namazin tan? Si është ja porti jot me Kur'ani Kerimin? Dhe më të muaj kaluan a i bane dhe më të hatë? Apo spaku gjashat? Apo trihat? Ku gjindë është ti prej në Ramazan? Pra ne që tilët gëzomi me arjën e vitit ri, a nuk kena frikë që nështa? Jemi ata që bojnë pjesë në ankesën e pejgamberit Allahut, a i që derdhi lotë për ne, do të bëjë një ankesë ditën e kiametit. Dhe këtë ankesë Allahu e regjistroi dhe e zbritin Kurani Kerim dhe thotë, inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'an mahjura. Një pjesë e popullit tim e kanë braktisur librin tan o Zot i Madh. Ankohet pejgamberi Allahu te Allahu. I ke raporte me Kurani Kerimin. Cilat kurse, sa kurse i krijt fëmijët dhe nipat e tu. Mirë po, nuk jetë mundë me morë për dore me qu në shtëpinë Allahut me mësu librin Allahut. Libri Allahut me man pak vlerë se sa gjumët e huaja, ndërsa libri Allahut është komunikim me Allahut në tanë, është mrekulli që Allahut azze o gjel e boni të përvdekur. A prit ditën kër ngritët Kurani Kerimi, prej ati vendi që ka ardhë dhe të ankohet Kurani Kerimi dhe të banjë shpjes ditën e gjikimit, ko shpreson të jesh të pish uj nga dora pe nga merit Allahut, ndërsa në ditën e kiametit do të bësh pjesë në ankesën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne edhe Kur'ani ku jemi, sa e shletuam ata, sa lexojmë, sa kuptojmë, sa veprojmë me ta,